E gjithë via bregdetare është në fokus të auditimeve nga ana e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Artan Lame thotë se nga kontrollet e kryera rezulton se plaçkitja e pronave në zonat bregdetare është në përmasa të mëdha. Fakt ky i cili ka sjellë edhe arrestime e largime nga puna për 10 punonjës e zyrtar. Në këta 6 muaj operim të Kadastrës së Re Shqiptare janë kryer 30 audite, kontrole dhe verifikime në të gjithë vendin. Nga ana jonë janë marrë 120 masa ndaj punonjësve, përfshirë dhe largimet nga detyra. Madje si rrisia jona, të gjitha masat janë shoqëruar edhe me vendosje gjobash ndaj punonjësve që kanë bërë shkelje. Janë trajtuar në këta muaj rreth 7500 ankesa nga publiku dhe nga institucionet të ndryshme, ku pjesa dërmuese ka sfond grabitjen e të drejtës pronës. Sipas Lames, shembulli më konkret janë abuzimet në Butrint, ku këtij parku arkeologjik i ka dalë pronari. Por edhe zonat të tjera përgjatë rivjerës Jonit rezultojnë me mbi vendosje deri në 4 pronar. Do t'i ndeshim në Sarandë, ku i gjithë bregdeti i qytetit, i gjithë amfiteatri i kodrave për rreth qytetit Sarandës, është ndarë dhe rindarë e mbi ndarë, në më tepër se 2-3 herë, përfshirë dhe zona që praktikisht sot janë në detë, ka dhe kanë qenë gjithmonë në detë. I ndeshim në zonën e Butrintit dhe për rrethi në situata tragjikomike të Butrintit antik, i cili siç e dim sot del me pronar. Do t'i ndeshim përgjatë rivjerës Jonit, ku së shpejti ne do të fillojmë regjistrimin fillestar dhe nga ku sondazhet na rezultojnë mbi vendosje deri në 4 pronar të ndryshëm në të njëjtin vend për të njëjtën tokë. Prej afro 2 vitesh qeveria ka pezulluar çdo akt ndarje apo kthim prone në bregdet. Por deri më tani ende nuk ka një ide se si do të zgjidhet kaosi, për të cilin do duhet një ligjëri që të marrë edhe dakordsinë e Komisionit të Venecias.